Se nuk dua tani. Po sigurisht që s'do, kush do? Asnjë s'do. Nuk dua. Ma po m'pëlqen kjo shtëpi shumë. Po jetoj me mishe me shpirt këtu. Ajo po m'pëlqen kjo shtëpi, a diskutim mos. Me mishe me shpirt po jetoj. Do marr çdo ditë me lloj-lloj gjërash. Ço po mund të fushat? Çaj një zëzë e madhe fare. Duke bërë lloj-lloj gjërash, me mishe me shpirt, keq do m'vinte po t'dilja. Ose nxirrni, mos nxirrni. Shumë keq do m'vinte. Po ku ti vjen keq më gjithë? Atë duke vatuar kështu atë gisin shumë present. Me mishe me shpirt, me mishe me shpirt, atë gisin fillon dritë. E po lere. O zemër, që s'po më thret mua tani që të lyme? Përse ti me të një po, marë që anë ndër neve dhe që anë bëllë jasë, janë, në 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 në. A duja rritë dherë me i farë pike, po sërse e zidë do të më më të përse timri. Në djedë. Gënjena ishtë të nuk në djedë. Gënjena është të nuk e ndimë. Janë dhe gjëra shkurtra, janë dhe gjëra shkurtra që ne këtu nuk i dhe mbrej që prapë ati marrë një gjëra të nga. Gjëra që në faktë ka jashtë, në mërë se si zhvillon jashtë, nuk e dinë. Gjëra që ne mund t'i themi janë nëse shashkë, banali, gjëra shkurtra. Pa, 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 pa. Ose dhe gjëra madhe e zvëglojnë, gjëra vogële e amplifikohet jashtë, nuk e dinë të gjëra. Po ti do ma lidhësh pak mua atë gjëra? Fustanin? Nga mbrapa? Ja lidhim njëra tjetër, së tërë doktore, punë doktore. Doktore, e shumë ba, në punë në tonë. Në punë në tonë. Duke o veshë për një aktivitet jashtë punës. Atere mua më mungoj një palë këpucë, që në rastin konkret do veshë atë grinë, atë kafinë, pas a i tjetëri i kanë rëngurët edhe nuk gjaja mirë.